Ngacmon në atë moment, o vlla. Tani unë këtu Aleksin e ngacmoj, o vlla, gjithë ditën. Jam dakord me ty në këtë pikë. Po, e ngacmoj Aleksin, po kur e shikoj që është i mërzit, i them: "O zio, ma ba Allah, o vlla", dhe nuk e ngacmoj, e ngacmoj mas një ore, sa të qetësohet. Se po ta ngacmoj, do më kthehet, o vlla. Se kështu është. Ai tani vetë, ai tjetri i mërzit po qante se po dilte nga Big Brother, edhe ai i duhet aty. Edhe durosh dhe Gjestin të dera, jo po të hapa derën, jo të përcolla, jo ta futa, jo ta bëra. Po i ikër e dreq. E pastaj tani bëjnë me faj Jozin. S'ka re faj. S'ka faj, për Zotin, se njerëz si jemi. Janë. Njerëz se jemi. I gju plaku plakës, o vlla, 50 vjet martes, fëmijët të shtëpi, ja fut se mërzitet. O Klevian, po pse hyri Jozi në shtëpi, valla, nuk e di dhe si ishte Gjesti që hyri pra? O vlla, Apo hyri, o vlla, pse hyri në shtëpi? Gjë, gjë. Duke qenë se i pari i herë është ka dalë Gjibani sot dhe bën moral. I bën moral Jozit. Gjibani është i pari që i gjyti Gjestit. Dhe me atë gjytje produksioni nuk duhet i jepte asnjë lloj shansi atij dhe jo Gjesti ta zgjidhte. Rë fare asnjë lloj shansi, o anajt. Un kam votuar, vlla, për dal Jozi një javë të parë. Unë. Dhe e arrita qëllimit. I than asajt ata, gjujti kutis, merr spatën, qa mori ajo aty, thyu atë.